Horoskopi për ditën e martë 28 korrik. Energjia e kësaj dite nafton të ndërthurim ambicien me mençurin, dielli vazhdon udhëtimin në shenjën e Luanit duke na dhënë më shumë besim, kreativitet dhe dëshirë për të marrë drejtimin e jetës tonë. Ndërkohë, Hëna në Bricjapesh vendos vëmendjen tek puna, përgjegjësitë dhe rezultatet konkrete. Është një ditë ku fjalët kanë peshë, vendimet kërkojnë maturi dhe çdo hap i menduar mirë mund të sjellë përfitime afatgjata. Venusi në Virgjëresh favorizon organizimin, marrëdhëniet e sinqerta dhe çështjet financiare, ndërsa Marsi në Binjak sjell lëvizje ide të reja dhe komunikim të shpejtë. Kjo është një ditë ideale për të mbyllur çështje të hapura, për të nisur projekte të reja dhe për të ndërtuar me durim atë që dëshironi të arrini në javët e ardhshme. Dashi, për dashin kjo e martë është një ditë që kërkon vendosmëri dhe vetë kontrol. Në punë mund të ndiheni të ngarkuar me detyra ose përgjegjësi të reja, por pikërisht këto sfida do t'ju japin mundësinë të tregoni aftësitë tuaja. Mos u tremni nga puna shtesë, sepse dikush po vëzhgon për kushtimin tuaj dhe mund të mendojë për një promovim ose një rol më të rëndësishëm. Në aspektin financiar është një ditë e mirë për të rishikuar shpenzimet dhe për të planifikuar muajt në vazhdim. Shmangni blerjet impulsive dhe përqendrohuni tek investimet që sjellin siguri. Në dashuri, partneri pret më shumë vëmendje dhe më pak nxitim. Një bisedë e sinqert mund të zgjidhë një keqkuptim të vogël. Beqarët mund të njohin një person interesant nëpërmjet punës, një aktiviteti sportiv ose një takimi të rastësishëm. Mos nxitoni të krijoni pritshmëri, lërini gjërat të zhvillohen natyrshëm. Besoni më shumë tek vetja, por të mos e gatëroni vetbesimin me kokfortësinë. Sot fiton ai që di të dëgjojë po aq mirë sa di të flas. Demi, për Demin dita sjell stabilitet dhe mundësi për të bërë hapa konkret drejt objektivave tuaja. Mund të merrni një lajm pozitiv në lidhje me një projekt, një dokument ose një çështje profesionale që ju ka mbajtur në pritje. Puna juaj vlerësohet dhe njerëzit rreth jush e kuptojnë se mund të mbështeten tek ju. Në planin ekonomik, dita është e favorshme për të sistemuar financat ose për të menduar për një investim afatgjat. Kujdes vetëm të mos merrni vendime në ndikimin e emocioneve. Në dashuri mbizotëron qetësia, çiftet mund të planifikojnë diçka të rëndësishme për të ardhmen, ndërsa beqarët mund të tërhiqen nga një person i pjekur, i qetë dhe me vlera të forta. Mos kërkoni emocione të menjëhershme. Lidhjet që lindin ngadalë kanë më shumë mundësi të zgjasin. Energjia e kësaj dite ju ndihmon të ndërtoni, jo thjesht të ëndërroni. Çdo përpjekje që bëni sot do të jap fryte në javët që vijnë. Binjakët do të kenë një ditë plot lëvizje dhe komunikim. Mund të merrni telefonata, mesazhe ose propozime që ndryshojnë ritmin e ditës. Marsi ju jep energji mendore dhe ju ndihmon të reagoni shpejt, por kujdes të mos merrni vendime vetëm sepse ndiheni të nxitur nga momenti. Në punë është një ditë e mirë për negociata, prezantime dhe bashkëpunime. Idetë tuaja mund të vlerësohen më shumë se sa prisni. Nëse jeni duke kërkuar punë, një kontakt i ri mund të hap një derë interesante. Në dashuri, partneri ka nevojë për më shumë siguri emocionale, mos e lini komunikimin vetëm në sipërfaqe. Beqarët mund të njohin dikë me të cilin biseda do të jetë pika më e fortë e lidhjes. Në mbrëmje gjeni pak kohë për veten dhe shmangni mbi ngarkesën mendore. Jo çdo mundësi duhet ndjekur menjëherë. Zgjidhni atë që ka më shumë potencial për të ardhmen. Gaforia, për gaforin kjo ditë vendos theksin tek marrëdhëniet dhe bashkëpunimet. Do të kuptoni më qartë se cilët njerëz ju mbështesin sinqerisht dhe cilët janë pranë vetëm kur kanë interes. Kjo qartësi do t'ju ndihmojë të merrni vendime të rëndësishme. Në punë mund të lindë një bashkëpunim i ri ose një mundësi për të zgjeruar aktivitetin tuaj. Mos keni frikë të pranoni sfida të reja. Aftësitë tuaja janë më të mëdha nga sa mendoni. Në dashuri, dita favorizon afërsinë emocionale. Partneri do ta vlerësojë sinqeritetin dhe gatishmërinë tuaj për të dëgjuar. Beqarët mund të takojnë një person që i bën të ndihen të qetë dhe të kuptuar që në bisedën e parë. Nga ana financiare është një ditë e mirë për të mbyllur detyrime ose për të organizuar më mirë buxhetin. Yjet ju kujtojnë se siguria nuk ndërtohet brenda një nate, por me zgjedhje të mençura të përsëritura çdo ditë. Luani, për Luanin kjo e martë vazhdon të sjellë energji të fortë dhe dëshirën për të qenë në qendër të vëmendjes. Dielli në shenjën tuaj ju jep vetbesim dhe ju ndihmon të merrni iniciativë, ndërsa Hëna në Bricjap ju kujton se suksesi nuk vjen vetëm nga talenti, por edhe nga puna e përditshme.
Në aspektin profesional mund të merrni një përgjegjësi të re ose t'ju besohet një projekt që kërkon organizim dhe seriozitet. Mos keni frikë të tregoni aftësitë tuaja, por shmangni krenarinë e tepërt. Në planin financiar dita është e favorshme për të rishikuar objektivat dhe për të planifikuar shpenzimet e muajit të ardhshëm. Në dashuri partneri kërkon më shumë kohë dhe përkushtim. Nëse jeni beqar, një njohje e re mund të lindë në një ambient profesional ose gjatë një aktiviteti shoqëror. Mbrëmja sjell më shumë qetësi dhe ju ndihmon të kuptoni se cilat janë prioritetet tuaja të vërteta. Virgjëresha është ndër shenjat që përfitojnë më shumë nga energjia e hënës në Britsjap. Kjo është një ditë ku logjika, organizimi dhe durimi do t'ju çojnë më pranë suksesit. Në punë mund të përfundoni një projekt të rëndësishëm ose të merrni një lajm pozitiv që lidhet me karrierën. Venusi vazhdon të favorizojë marrëdhëniet dhe ju ndihmon të krijoni bashkëpunime të forta. Nëse keni një ide të re, mos hezitoni ta prezantoni sepse mund të gjejë mbështetje. Në dashuri marrëdhëniet bëhen më të ngrohta fal komunikimit të sinqert. Çiftet mund të bëjnë plane afatgjata, ndërsa beqarët kanë mundësi të njohin një person serioz dhe të besueshëm. Financat paraqiten të qëndrueshme, por dita ju këshillon të vazhdoni të kurseni dhe të mos rrezikoni me investime të nxituara. Besoni tek puna juaj sepse rezultatet nuk do të vonojnë. Peshorja. Për peshoren kjo ditë kërkon ekuilibër mes jetës personale dhe detyrimeve profesionale. Mund të ndiheni të ndarë mes familjes dhe punës, por organizimi do t'ju ndihmojë të gjeni zgjidhjen e duhur. Në punë është e rëndësishme të mos merrni vendime të nxituara. Dëgjoni edhe mendimin e kolegëve sepse një këshill e vlefshme mund t'ju ndihmojë të shmangni një gabim. Në dashuri partneri ka nevojë për më shumë vëmendje dhe mirëkuptim. Nëse jeni beqar, një njohje mund të vijë përmes një miku ose një aktiviteti social. Financat mbeten të qëndrueshme, por është mirë të shmangni shpenzimet që nuk janë të domosdoshme. Kjo është një ditë ku durimi dhe qetësia do t'ju japin rezultate shumë më të mira se sa nxitimi. Akrepi. Për akrepin e marta është një ditë shumë e favorshme për komunikim, marrëveshje dhe vendime të rëndësishme. Mendja juaj është e kthjellët dhe do të dini si të bindni të tjerët me argumente të forta. Në punë mund të merrni një lajm pozitiv ose të filloni një bashkëpunim që do të ketë ndikim afatgjat. Mos keni frikë të shprehni idetë tuaja sepse do të gjeni mbështetje. Në dashuri dita favorizon sinqeritetin dhe afrimin emocional. Çiftet mund të zgjidhin një çështje të mbetur pezull, ndërsa beqarët kanë mundësi të njohin dikë që i tërheq menjëherë me inteligjencën dhe karakterin e tij. Financat paraqiten në përmirësim, sidomos nëse tregoheni të kujdesshëm me çdo vendim. Yjet ju ftojnë të besoni tek intuita juaj, sepse sot intuita do të jetë një nga armët tuaja më të forta. Shigjetari. Për shigjetarin kjo e martë ju fton të përqendroheni tek siguria dhe ndërtimi i planeve afatgjata. Pas një periudhe me shumë lëvizje dhe ide të reja, tani është koha të mendoni se cilat projekte e meritojnë energjinë tuaj. Në punë mund të shfaqet një mundësi për të rritur të ardhurat ose për të marrë një përgjegjësi të re që do t'ju ndihmojë të avanconi. Mos keni frikë të dilni nga zona juaj e rehatisë, por analizoni çdo detaj përpara se të merrni një vendim. Në aspektin financiar, dita është e favorshme për të organizuar buxhetin dhe për të shmangur shpenzimet e panevojshme. Në dashuri, partneri kërkon më shumë stabilitet dhe siguri. Nëse jeni beqar, një njohje e re mund të vijë përmes një udhëtimi, një kursi ose një aktiviteti që lidhet me interesat tuaja. Yjet ju këshillojnë të mos nxitoheni. Hapat e vegjël dhe të sigurt do t'ju çojnë më larg se vendimet impulsive. Britsjapi. Për Britsjapin kjo është një nga ditët më të forta të javës. Hëna vazhdon të jetë në shenjën tuaj për pjesën më të madhe të ditës, duke ju dhënë qartësi, disiplinë dhe aftësi për të organizuar çdo situatë. Në punë mund të merrni një lajm të mirë, një vlerësim ose një mundësi për të treguar aftësitë tuaja drejtuese. Njerëzit do të kërkojnë mendimin tuaj dhe do t'ju besojnë përgjegjësi të rëndësishme. Në aspektin financiar është një ditë shumë e mirë për të planifikuar investime ose për të sistemuar çështje ekonomike të mbetura pezull. Në dashuri, partneri do të vlerësojë seriozitetin dhe besnikërinë tuaj. Nëse jeni beqar, mund të tërhiqeni nga një person që transmeton pjekuri dhe stabilitet. Në orët e mbrëmjes, me afrimin e kalimit të hënës në ujor,
Mund të ndjeni dëshirën për të ndryshuar rutinën ose për të parë disa situata nga një këndvështrim i ri. Besoni tek vetja sepse dita është në favorin tuaj. Ujori. Për ujorin kjo ditë nis me një ritëm më të qetë, duke ju dhënë mundësinë të mbyllni çështjet të mbetura pezull. Në mbrëmje kur hëna afrohet drejt shenjës suaj do të ndjeni një rritje të energjisë, frymëzimit dhe dëshirës për të nisur diçka të re. Në punë është mirë të përfundoni detyrat më të rëndësishme gjatë ditës dhe të lini mbrëmjen për planifikimin e ideve të reja. Në dashuri, shmangni keqkuptimet dhe flisni hapur për atë që ndjeni. Partneri do ta vlerësojë sinqeritetin tuaj. Beqarët mund të kenë një njohje interesante nëpërmjet internetit, rrjeteve sociale ose një grupi miq. Financat mbeten të qëndrueshme, por është mirë të mos merrni vendime të nxituara për blerje të mëdha. Yjet ju kujtojnë se ndryshimet më të rëndësishme fillojnë nga një ide e vogël dhe nga guximi për ta ndjekur atë. Peshqit. Për peshqit, kjo e martë sjell qetësi dhe mundësinë për të forcuar marrëdhëniet me njerëzit që kanë rëndësi në jetën tuaj. Në punë do të ndiheni më të motivuar për të bashkëpunuar dhe për të ndërtuar projekte afatgjata. Një mik ose koleg mund t'ju jap një këshill shumë të vlefshme që do t'ju ndihmojë të merrni një vendim të zgjuar. Në aspektin financiar, dita është e favorshme për të organizuar të ardhurat dhe për të menduar për objektivat e muajve në vazhdim. Në dashuri, marrëdhëniet bëhen më të ngrohta, fal komunikimit të sinqert dhe mirëkuptimit. Nëse jeni beqar, një njohje e re mund të lindë përmes një aktiviteti shoqëror ose një projekti të përbashkët. Besoni intuitës suaj, sepse sot ajo do t'ju drejtojë në rrugën e duhur dhe do t'ju ndihmojë të dalloni mundësitë që të tjerët nuk i shohin.